Dhjetra mijëra studentë dhe qytetarë të ndryshëm protestuan kundër korrupsionit qeveritar të shtunën në mbrëmje në Beograd. Demonstruesit kërkuan zgjedhje të parakohshme dhe fundin e sundimit 12 vjeçar të presidentit Aleksandar Vučić. Policia me pajisje speciale u vendos rreth ndërtesave qeveritare dhe parkut pionirski aty pranë, ku turma mbështetësish të Vučić nga i gjithë vendi u mblodhën në një kundërprotestë. Në përfundim të protestës të organizuar nga studentët, policia hodhi gaz lëkëciellës drejt protestuesve që ishin mbledhur përpara një kordoni policor afër presidencës së Serbisë, ndërkohë që nuk munguan përplasjet. Dhuna shpërtheu pasi protesta e studentëve e mbajtur në sheshin Slavia u shpall zyrtarisht e përfunduar, ndërsa një grup njerëzish të maskuar u përlesh me policinë. Ministri i Brendshëm serb, Ivica Dačić, deklaroi se të gjithë ata që kanë sulmuar policinë do të ndiqen penalisht. Sipas Vučić, në protestën e së shtunës kundër qeverisë ka pasur 3 herë më pak njerëz se sa më 15 mars, kur është mbajtur një tjetër protestë masive. Muaj të tërë protestash në të gjithë vendin, përfshirë mbylljen e universiteteve, e kanë tronditur Vučićin, një populist, thot Reuters, mandati i dytë të cilit përfundon në vitin 2027, kur janë planifikuar edhe zgjedhjet parlamentare. Vučić më parë ka refuzuar zgjedhje të parakohshme. Koalicioni i tij, udhëhequr nga Partia Progresive, mban 156 nga 250 vendet parlamentare. Kundërshtarët e presidentit serbe akuzojnë atë dhe alatët e tij për lidhje me krimin e organizuar, dhun kundër rivalëve dhe kufizim të lirive të medias, diçka që ata e mohojnë. Protestat nga studentët, opozita, mësuesit, punëtorët dhe fermerët filluan dhjetorin e kaluar pasi 16 persona humbën jetën në shembjen e çatisë së stacionit hekurudhor të Novi Sadit. Protestuesit fajsojnë korrupsionin për katastrofën.